Asnjë shkollë nuk duhet të zhvillojë mësim nëse nuk angrohet në klasë dhe temperatura është 9-18 gradë Celsius. Të paktën këto janë kushtet minimale nga ana shëndetësore në të cilat trupi i njeriut mund të rezistojë me orë të tëra i ulur në një vend. Në një dalje publike me këshillat për përballimin e të ftohtit të këtyre ditëve, Ministria e Shëndetësisë ka pohuar se vjet re një rritje e numrit të fëmijëve me infeksione të rrugëve respiratore dhe sipas tyre i takon drejtorive arsimore që të marrin vendime për pezullim të mësimit rast pas rasti. Për viroza nuk ka shkolla të mbyllura. Po temperaturat ulta, shkollat mund mbyllen. Kjo i përket drejtorisë arsimore të rrethove për kasë. 41% e rasteve i përkasin moshave 9-12 vjeç, që janë moshat pediatrike që janë më të rrezikuara në përse përket të ndryshimeve stinore apo temperaturave të ulta dhe që preken më shumë sistemin respirator. Sipas specialistëve, temperatura në dhomë duhet të qëndrojë nga 20 deri në 23 gradë Celsius dhe kujdes duhet patur veçanërisht për foshnjat. Kujdes me fëmijët në 1 vjeç, motakët, të mos flenë në dhoma të ftohta, vetëm, pasi humbasin nxehtësi më lehtë të rriturit dhe nuk gjenerojnë nxehtësi përmes dridhjes. Kujdes të veçantë, pra, duhet të kenë disa kategori: foshnjat, fëmijët, të moshuarit, të sëmurë kronik, gra shtatzana. Ministria e Shëndetësisë rekomandon që të evitohet dalja në orët e para të mëngjesit dhe në mbrëmje vonë, kur temperaturat janë më të ulta dhe ajri ka më shumë lagështirë.